Sot në Bruxelles, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të takohen në takimin e radhës të nivelit të lartë Kosovë-Serbi në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Në këtë takim, Kurti e Vučić do të pritet nga përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell dhe përfaqësuesi special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Liderët do të zhvillojnë takim të përbashkët me liderët duke filluar nga ora 18. Takimi do të fokusohet në zbatimin e marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Palët pritet të miratojnë deklaratën për personat të zhdukur si pika të parë të rendit të ditës, e cila do të pasohet nga prezantim diskutimi mbi draft statutin e parë të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Palët do të kenë gjithashtu mundësinë të diskutojnë çështje aktuale politike me rëndësi. Në fund të takimit do të ketë një deklarim për media nga përfaqësuesi i lartë i BE-së. Të afërmit e të zhdukurve në Sarand po protestojnë para policisë së shtetit. Një përfaqësi prej tyre u thirrën takime me drejtorin e përgjithshëm Muhamet Rumbullaku. Prej 27 ditësh, 246 vjeçarët nga Sarandat, Fatmir Sulovari dhe Leonard Theodori, janë zhdukur pa gjurm. Familjarët e lidhin ngjarjen me shitjen e një toke, ndërsa policia beson se ngjarja lidhet me konflikte për trafikun e drogës, jo vetëm nisur nga presidentet e zhdukurve, por edhe operacionet antikanabis në Greqi, ku ka pasur të arrestuar dhe shqiptar. Policia e Sarandës, ndërmjet hetimeve por edhe kamerave të sigurisë, ka kontrolluar banesa e biznese, që dyshohet se implikohen në ngjarje. E tillë ishte edhe një banesë në fshatin Ivicë të Imarës, që është në emrin e një biznesmeni që merret me shitje apo dhënje me qira të pasurive të paluajtshme. Policia ka dyshime se banesa e 28 vjeçarit Sofokli Baxheri është përdorur nga autorët e dyshuar të zhdukjes së Fatmir Sulovarit dhe Leonard Theodorit, por ky fundi nuk jep asnjë të dhënë lidhje me faktin se kush e ka përdorur banesën gjatë muajit prill. Për këtë arsye, policia e Sarandës vurin pranga për deklaratë të rreme dhe veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Në oporin e banesës, në Nivicë, policia e Sarandës gjeti një automjet Benz që dyshohet se është përdorur për të transportuar të zhdukurit, gjurmët e fundit të cilëve të çojnë në fshatin Vrin. Pavarësisht kësaj, policia ende nuk ka një përgjigje zyrtare dhe përfundimtare për fatin e tyre. Fshinjet e familjes Baxheri shprehen se ai shkonte shpesh në Nivicë. Nga provat materiale të gjetura, policia e Sarandës ka krijuar bindjen se banesa e Sofokli Baxherit ka shërbyer si strehje një grupi kriminal që jo vetëm shihen pas rrëmbimit të dy personave, por edhe pas një ngjarje tjetër penale në Sarandë, eksplozivi ndaj banesës së ndërtuesit, afo skulla, ngjarje kjo që ka mbetur ende pa autor. Komisioni për Marrëdhënie Ndërkombëtare i Kuvendit të Malit të Zi do të mbajë seancë ku do të kërkojë shpjegime nga kryeministri dhe koordinatori i Ministrisë së Punëve të Jashtme Malazeze Dritan Abazovic, lidhur me vendimin që ky shtet të mbështesë aplikimin e Kosovës për anëtarësimin në Këshillin e Evropës. Komiteti i Ministrave të Këshillit të Evropës më 24 prill ka filluar procedurën për pranimin e Kosovës në atë organizatë ndërkombëtare, për të cilën ka votuar edhe përfaqësuesi i Malit të Zi. Për këtë kanë reaguar ashpër një pjesë e partive malezeze në pushtet, të cilat kanë pretenduar se janë shkelur procedurat pasi sipas tyre. Kjo çështje nuk është diskutuar në mbledhjen e qeverisë malezeze. Një hap më tej bëri Komisioni Parlamentar për Marrëdhënie Ndërkombëtare në Malin e Zi, i cili njoftoi që do të kërkojë nga qeveria malezeze në raport për arsyet dhe mënyrën e marrjes së vendimit për të mbështetur fillimin e procedurës për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Gjatë vizitës së tij të fundit në Kosovë, Abazovic theksoi se Mali i Zi do të mbështesë integrimin e Kosovës në të gjitha organizatat ndërkombëtare dhe rajonale. Podgorica zyrtare njohë Kosovën si shtet të pavarur në vitin 2008, gjatë qeverisës së Partisë Demokratike të Socialistëve, të Milo Gjukanovicit, i cili u zëvendësua në gusht të vitit 2020 pas 3 dekadash në pushtet. Ministri i Punëve të Jashtme në Serbi Ivica Dačić pretendon se autoritetet kosovare kanë punuar 10 vjet për të shmangur formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Dačić është shprehur se në Bruksel gjatë raundit të ri të bisedimeve Beograd-Prishtinë, Kosova do të vazhdojë politikën e njëjtë në kundërshtimin e asociacionit. Kosova do të përpiqet të minimizojë rëndësinë e asociacionit, duke filluar nga emri, statusi dhe ekipi menaxhues, deklaroi Dačić. Ai theksoi se për të gjithë është e qartë se Serbia insiston me vendosmëri në formimin e asociacionit dhe kjo është pika e parë që duhet të përmbush nga marrëveshja e Ohrit. Sipas tij, për krijimin e asociacionit nuk do të ketë zbatim të marrëveshjeve të tjera. Dačić shtoi se kryeministri Albin Kurti çdo ditë krijon kriza të reja me qëllim që të largojë vëmendjen nga asociacioni. Serbia ka një qëndrim të prerë, ne do të jemi me popullin tonë në Kosovë. Në Bruksel, Serbia do të jetë konstruktive, përfundoi Dačić. Edita Tahiri, ish krye negociatore në dialogun Kosovë-Serbi, ka komentuar takimin e sotëm mes kryeministrit Kosovës Albin Kurti dhe presidentit Serbis Aleksandar Vučić. Sipas Tahirit, modeli i statutit të asociacionit do të ndikojë në funksionalitetin e shtetit Kosovës dhe në fatin e kufive në Ballkan. Modeli i statutit të asociacionit, të cilin Kurti sot do ta negociojë me Vučićin në Bruksel,
do të ndikoj në funksionalitetin e Kosovës dhe në fatin e kufive në Balkan, sepse do të frymëzoj gjithë pakicat në Balkan dhe më shumë shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, sepse ata nuk janë pakicatje, por janë gjysme e populatës, shkrua në reagimin e saj Edita Tahiri. Këshilltari i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit, Derek Chollet, tha se ka pasur një bisedë shumë të mirë me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Në lidhje me takimin e 2 majit mes tij dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Në një postim në Twitter, Chollet thot se ka biseduar edhe për rëndësinë e zbatimit të menjëhershëm të marrëveshjes për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Kurti dhe Vučić do të takohen të martën në Bruksel, në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve, të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Pika e parë rendit e ditës pritet të jetë çështja e personave të zhdukur nga koha e luftës dhe më pas ajo e asociacionit. Pritet janë që të dy udhëheqësit të miratojnë deklaratën për personat e zhdukur, si dhe të diskutojnë për draft statutin e asociacionit të krijuar nga ashtuquajturi ekipi menaxhues. Kurti dhe Vučić u takuan për herë të parë në Ohër me 19 mars, ku dhe u pajtuan gojarisht për zbatimin e asaj që njihet si marrëveshja bazë e që duhet të çojë drejt normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Kjo marrëveshje e njohur më herët edhe si propozimi evropian, kërkon nga të dyja palët që të zbatojnë të gjitha marrëveshjet e arritura në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Ajo nuk parashë njëjë të ndërsjellë mes Kosovës dhe Serbisë, por kërkon prej tyre që të mos e pengojnë njëra tjetrën në proceset integruese. Kryenegociatori i Serbisë në dialogun me Kosovën, Petar Petković, tha se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk është në gjendje të lejoj apo të mos lejoj diçka, kur bëhet fjalë për asociacionin e komunave me shumicë serbe, duke shtuar se mënyra e formimit të kësaj bashkësie është përcaktuar përmes marrëveshjeve të Brukselit në vitin 2013 dhe 2015. Nuk ka vend për arbitraritet, tha Petković, duke reaguar ndaj deklaratave të fundit të Kurtit në lidhje me asociacionin në një intervistë për agjensin kroate Hina, në të cilin kryeministri i Kosovës tha se duke patur parasysh këngulljen e Brukselit, do të ishte i lumtur të shikte se çfarë lloj drafti ka përgatitur ekipi menaxhues. Petković në deklarat tha se Kurti ose nuk i ka lexuar dokumentat e nënshkruara në Bruksel, ose bën sikur nuk kupton se çfarë shkruhet në to, raportojnë mediat serbe. Ai nuk ka asnjë bazë për të dalë me dëshirat dhe pikpamjet e tij arbitrare për këtë çështje. Detyra e tij është të zbatojë atë që është nënshkruar, me kusht që fillimisht të mësojë se si quhen marrëveshjet, kur janë nënshkruar dhe çfarë thuhet në to, theksoi Petković. Ministri Nena Adrašić ka thënë se mediat në Serbi që janë të afërta me pushtetin atij e sulmojnë vazhdimisht. Ai thotë se sulmohet edhe nga politika dhe krerët e institucioneve të Serbisë, por Adrašić ka thënë se ai i ka dërguar një ofertë presidentit serb Aleksandar Vučić që do vitë të jetojë në Kosovë për një muaj. I kanë bërë një ofertë Vučićit. Zotëri president, nëse mund të vini tek unë, e pas një muaji tek unë thoni të njëjtën gjë për mua dhe bashkëqytetarët e mi, unë do të tërhiqem nga politika dhe nuk do të merrem më kurrë me juve. Kam dashur t'ja bëj me dije se ti mund të flasësh për Kosovën, por kur nuk mund të dini se si është jeta këtu për serbët e Kosovës dhe qytetarët këtu. Vetëm ata që janë me familje këtu mund t'a din këtë, tha ai. Draft statusi për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë do të jetë në tavolinën e diskutimeve në Bruksel sot. Kështu Kosova pritet të nisë punën në themelimin e asociacionit. Nga fondacioni thonë se drafti i tyre është një bazë e mirë. Kryeministri i Kosovës bashkë me një delegacion është nisur drejt Brukselit. Në kryeqendrën evropiane të martën ata do të presin një ditë gjatë. Në ndërmjetësimin e përfaqësuesve të lartë të Bashkimit Evropian do të diskutojnë me Serbinë draft statusin e parë të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. E një draft për asociacionin tashmë është prezantuar nga Fondacioni Friedrich, që sipas Egzon Osmane nga ky fondacion, ky model mund të përdoret. Ministri për Komunitetet dhe Kthim në Qeverinë e Kosovës Nenad Rašić ka thënë se partia Lista Serbe që vepron politikisht në Kosovë nuk ka legitimitet demokratik. Ai ka thënë se kjo parti është organ që kontrollohet nga partia SNS e presidentit serb Aleksandar Vučić në Beograd. Sipas tij, Lista Serbe përdoret si mash e Vučić për të kryer punët e vrazhda që s'mund i kryej vetë. Lista Serbe nuk ka autoritet. Organi që ka autoritet është një regjim autokrat që vjen nga Beogradi, apo më mirë thënë SNS apo partia e Vučićit e cila e ka krijuar këtë parti politike në Kosovë. I përdor ata si mash për të kryer disa punë të vrazhda të cilat mund t'i bëj vetë, ka thënë Rašić në emisionin Majta Sodjathas në të 7. Rašić ka thënë se pjesëtarët e listës serbe nuk janë të përzgjedhur të popullit serb në Kosovë për të emëruar nga Beogradi. Si një gjë e tillë ata njerëz nuk janë të përzgjedhur. Ata nuk janë të përzgjedhur të popullit për të emëruar nga Beogradi. Kur bëhen ministra ata i përcaktojnë se filani do të bëhet ministri, tjetër deputete kështu me radh ka thënë Matej ai. Shtëpia e Bardh beson se më shumë se 20.000 luftëtarë rusë janë vrarë në betejën për qytetin Ukrainas të Bakhmutit,
Në 5 muajt e fundit, rreth 80.000 të tjerë janë plagosur, thase dhënësi Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Duke thirrur informacionet e deklasifikuara të inteligjencës, gjysma të vrarëve nga grupi privat mercenar Wagner Thai. Nëse është i sakt numri viktimave ruse të kalon popullsinë e qytetit të Bakhmutit përpara luftës, që përbëjë rreth 70.000 banor. Moska po përpiqet ta marrë kontrollën e Bakhmutit që nga viti i kaluar. Betejë për qytetin e vogël, ku kanë mbetur vetëm disa mijëra civil, ka marrë një rëndësi të madhe simbolike për të dyja palët. Zyrtarët Ukrainas kanë thënë, po ashtu janë ata të duke u shfrytzuar për betejën, të vrarë sa më shumë trupa ruse për të zvogëluar rezervat e tyre. Megjithatë, Ukraina kontrollon tani vetëm një pjesë të vogël të këtij qyteti. Përpjekja e Rusisë për një ofensivë në Donbas, kryesisht përmes Bahmutit, ka dështuar. Rusia nuk ka arritur të kapë ndonjë territor me rëndësi të vërtetë strategjike. Portiri tregtar, një vepër me rëndësi strategjike që parashikohet të ndërtohet në Porto Romano, ende nuk ka një projekt të detajuar teknik. Pavarësisht të afatet për përfundimin e hartimit të projektit të fizibilitetit nga 8 muaj u shtyn në 15 muaj, ende ai nuk është dorëzuar. Shkak për shtyrjen e afateve të përfundimit të studimit të fizibilitetit, sipas njoftimit të autoriteteve e prokurimeve publike, nga Autoriteti Portual Durrës, në shtator 2022 mësohet të ketë qenë kundërshtimi masterplanit të portit të ri tregtar në Porto Romano nga NATO, pasi ky projekt nuk i përmbaj kapaciteteve të NATO-s pa kostimin e mjeteve detare dhe sheshet në shërbim të nga forcat armatosura. Masterplani për projektin e ri tregtar është hartuar nga kompania holandeze Royal Haskoning dhe u prezantua për publiku në dhjetor të vitit të kaluar nga autoritetet shqiptare. Do të jetë sërish kompania holandeze që do të hardojë studimin e fizibilitetit të portit të ri. Fillimisht afati për përfundimin e projektit të detajuar teknik të portit të ri tregtar të integruar të Durrësit në Porto Romano, referuar shpalljes të njoftimit të tenderit nga APD në APP në janar të 2022-shit, ishin 8 muaj nga data e nënshkrimit të kontratës. Kontrata është nënshkruar me 21 dhjetor 2021 dhe studimi fizibilitetit duhet të dorëzohet në gusht të vitit 2022. Analistët në Beograd e vlerësojnë të rëndësishëm takimin e sotëm mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në Bruksel. Derisa thonë se temë diskutimi do të jetë asociacioni, analistët serb vlerësojnë se Serbia ka qasje zhgënjyese ndaj Kosovës, duke përmendur dhe shkeljen e marrëveshjes orit. Takimi në nivelin më të lartë politik Kosovë-Serbi mund të jetë një pikë boshte pas një periudhe tensionesh, kështu vlerësojnë njohësit e zhvillimeve në Beograd. Pas të gjitha këtyre ngjarjeve në javën e fundit do të ishte mirë që ai takim të përdorej për shqetësimin e situatës dhe mendoj se një gjë e tillë do ta bëjë ndërmjetësuesit, thot diplomati Serko Gjukic. Tema dhe formimi i asociacionit, qoftë me atë emër apo me një emër tjetër, por është tema më e rëndësishme, mund të jetë një pikë me rëndësi të veçantë për rrjedhjen e ardhshme të realizimit të marrëveshjes së orit. Eksperti amerikan për politikën dhe çështjet e Ballkanit në Universitetin e New Yorkut, Alon Ben-Mir, ka akuzuar Serbinë se ka shkelur marrëveshjen e orit të arritur me 18 mars në Kosovën, në kuadrë të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve mes të dyja palëve. Në një intervistë, Ben-Mir ka thënë se presidenti serb Aleksandar Vučić, përkundër që tha që nuk do të kundërshtojë ndërsimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare, ai qytetërisht refuzoi këtë. Sipas profesorit amerikan Beja dhe Shebaja duhet të marrin këtë në konsideratë të plot dhe jo të jenë penkitekave të Vučićit. Ndërsa duke folur për takimin mes Kurtit dhe Vučićit që pritet të mbahet me 2 maj, ai ka thënë se nuk pret asgjë thelbësore. Ai ka deklaruar se edhe pse Vučić refuzon të respektojë marrëveshjen e Ohrit, Beja dhe Shebaja ende po përpiqen të distancojnë atë nga Vladimir Putini. Profesori ka vlerësuar se nuk ka progres as në temën e asociacionit të komunave me shumicë serbe, për shkak të injorimit dhe mungesës së vullnetit nga Vučići për të normalizuar marrëdhëniet me Kosovën.